Banorët e vanës në Delvin duhet të heqin këpucët e të futen në mes të lumit në këmb për të dalë nga fshati, pasi ura që i lidh me rrugën nacionale u shem për herë të tretë në pak vite. Aktualisht lumi i Kalasës ka prurje minimale për shkak të ndërprerjes ujit nga hidrocentrali i Sasajt dhe i lejon banorët të lëvizin në këtë formë ekstreme. Kur të fillojnë shirat, rrezikojnë të mbeten plotësisht të izoluar. Janë 20-30 fëmijë që vijnë në shkollë. Ca në Delvin, ca në Sarand, ca në Mesopotam. Do marrëm dhetorat, do të japëm na 1.000 lek, e do kaloj me dhetorat, me të do kaloj. Ose të marrëm në javion, si që merë krye ministri. Këto pamje i përkasin muajt mars, ku dukshëm evidentohen dëmet në këmbët e urës. Në muajt e fundit, në urë kanë munguar sinjalistikat vertikale, të cilat saktësonin tonazhin e lejuar. Por rrjedhoi 2 ditë më parë, ura u shëmb, teksa mbi të kalonte një kamioçin. Banorët u bëjnë thirrje institucioneve të ndërhyjnë në mënyrë emergjente, përpara se vana të izolohet tërësisht. Edhe po doli uji, ngjelemi të izoluar në vatan. Kryebashkiake e Delvinës, Majlinda Qilimi, e kontaktuar nga Ora News, tha se deri në rehabilitimin e urës, banorët e vanës do të përdorin një rrugë provizore.